Miq të Bardhazisë, jemi në këtë të premte live, sepse emisioni Bardhazi është si lulet e mimozës, që çel përpara, çel dhe kur ka protesta, çel dhe kur ka ndeshje, kur ka tifozlik, madje tifozliku më i madh bëhet në këtë studio dhe live nga ABC-ja, apo jo, është e vërtetë? Ne nuk jemi si lule, ne jemi si ajo lule verdhë, që tha hodha një lule në ferë, ja sa man më lule verdhë, hodha një dhe mbuloi dhenë, emisioni Bardhazi. Shkojmë pak në pse pse, në atë rubrikë që ju na ndaloni për ditë, dhe thoni që na kënaqët po me ato humore, që na kënaqët. Hë, Erion. Pse je kaq e lumtur? U transferua vjehrra. Ku moj? Nga divani në kolltuk. U, e ça fitove ti? Po, telekomandën. Tani e zura. Se kush qeshi vërtet atje. Do ketë një hall me vjehrrën ai. Jo, e kuptoj, e kuptoj. Cili është ndryshimi, more Erion, mes GPS-it dhe vjehrrës tënde? Kur GPS-i gabon rrugën, pas 5 minutash pushon së foluri. Vjehrrës nuk i mbyllet goja, po ç'bëre more? Po jo imja. Po të thash more, po mos i bjer nga bregu more. Po jo imja, imja s'flet fare. Flet fare, jo. Jo, jo, jo. Okej. O burrë, si të dukem? 100 euro. Ua, po ku e kuptove ti? Aq mungonin portofol. More Erion, si e kuptove që ajo ishte një prostitutë? Kur i thash të dua, më preu faturë. Me TVSH ta preu? Do marri shteti pjesën e vet. Cili është dallimi mes dasmës dhe protestës, Erion? Në protestë mban pankartë, kurse në dasëm mban premtime. Po, Asnjë s'ecën. Po. Nuk ecin. Në protestë shkon me shpresën se do ndryshojë vendi. Por në dasëm shkon me shpresën se do ndryshojë individi. Në të dyja rastet statistikat nuk janë shumë të mira. Gruaja ime më duket se nuk dëgjon nga veshët. O zemër, ça kemi për drekë? O zemra, ça kemi për drekë, moj? O zemra, ça kemi për drekë? Taf kosi ka 5 herë që ta them. Ah. Por me vete ti, unë s'dëgjova gjë. Gjyshi, në 80 vite martesë, cilët janë vitet më të bukura të jetës tënde? 5 vitet e burgut në kohën e luftës. Pse o gjysh, ça bëje atje ti? Në burgun e kur të martuar gjyshi. Lajm i keq, budallallëku është sëmundje e pashërueshme. Lajm i mirë, budallallëku nuk është sëmundje ngjitëse. Erion, ty të shoh si vëlla. Më duket se ke probleme me sytë. Ashtu. Pse më pse, si duhet të të shoh? Si duhet të të shoh, më bë një jetë, si vëlla do të shoh, si do të shoh? E, mirë, mirë. Për pushime verore, me mendje jam në Bora Bora, ndërsa me trup jam në Vlora Vlora. Kjo kjo dhe mua, Vlora Vlora. Ashtu, a, normal. Ishte një polic po ecte me një dhi për dore. Ku po shkon me atë gomar, more? Nuk është gomar, moj shushkë, është dhi. Po i flas dhisë, mo, nuk po flas ty. Po, po, po. Erion, kur shikon një femër kaq të bukur, që është shumë e bukur, çfarë mendon ti në fillim? Në fillim shikoj se a po shikon gruaja. Po, në mbarim? S'ka më. Gjirokastriti në lokal. Kamariere, çfarë po pi ajo bjondja e bukur aty? Po pi një roze të lajthizës. Oh, mirë, çoji dy copa akulli nga ana ime. U këpute ti. Me këtë rast. Ore, sa mirë paske fjetur sot njëherë. Syri poç. Syri poç. Do bësh gjumë në darkë apo jo? Jo. Pse? Sepse kam fjetur ditën. Ke fjetë gjithë ditën, ë? Po, kam fjetur ditën. Unë kam përshtypjen që kur bie në ato dyshekët dorëlan, fle jo vetëm ditën, po edhe natën, se të bëhet nata ditë e dita natë nuk e kupton fare. Top gjumë, top gjumë. Top gjumë. Shkarko aplikacionin UPay Albania dhe aktivizo falas llogarinë për vetëm 2 minuta. Përfiton në, re, në rast 3000 lek bonus. Se kështu i themi ne, 3000 lekë. Me YouPay mund të kryeni 100 shërbime direkt nga telefoni. Paguaj me kartë, bëj gjëra online, faturat e dritave, ujë, internet, telefoni, shumë e shumë gjëra të tjera. Madje, mund të dërgosh dhe të tërheqësh para me Western Union. Përfiton bonus për çdo transakcion, se kjo është e mira kryesore. YouPay, portofoli juaj digital. Dhe në këtë verë, o zot si duhet, se s'të bën të mbash atë portofolin, mban digital, digital edhe gjithë pagesat i kryen me një touch. Po. Po, Paciente e nderuar, urdhëro. Merreni këtë ilaçin dhe do pini 5 lugë në ditë. Ua, doktor, po unë 4 lugë kam. 4 lugë ishte në shtëpi ajo, ça të bënde? Që ta shpjegoj çik për ata që s'e kuptuan. Ha, Nuk pihet luga. Regjia, regjia do jetë pra, të panë i gol. O, regjia, ku je regjia? Je zemra ime. E puthim regjinë me gjithë shqetësimin që ka. Po. O ma, a jam aripolar unë? Jo, biri mamit nuk je. Po babi është? Jo, të keqen mami, as babi. Po ti dhe motra? Jo, jo, si jemi. Po mirë, ku si jemi aripolar, pse s'e hap kondicionerin, o vlla? Ua, ruan fare. Çfarë keni ngrënë që keni dhimbje barku? Pica, peshk, mish rose. Moj goc, nuk je në Instagram këtu, thuj të vërtetën doktorit. Fasulet e pardjeshme. Prandaj ke dhimbje barku. Burri i pakënaqur nga gruaja i çon një mesazh vjehrrës. Produkti që keni prodhuar është jashtë kërkesave. Vjehrra, Produkti që keni marrë nuk kthehet, sepse ka kaluar afati i garancisë dhe është prishur vula e sigurisë. Po, ju lutem panelistët duhet mbajnë çik qetësi, ë? Mbani çik qetësi andeja se dëgjohet zëri këteja. Erioni, tri ëndrrat e një burri. Të ngeci. Të ngeci, më. Të jenë aq të bukur sa mendojnë mamat e tyre. Po. Të jenë aq të pasur sa mendojnë fëmijët e tyre. Dhe të kenë aq dashnore sa mendojnë gratë e tyre. Ëndrra. Kam vite që ndjek futbollin për femra. Po si ka mundësi më sa herë që bëjnë gol nuk e ngrenë bluzën? Se është aktuale, është e kampionatit. Është kampionatit. Okej. Mos i zini besë atyre femrave që mban dietë. Ajo lë bukën, jo më ty që s'e ka problem fare. Shkon xhaja në supermarket dhe ble një produkt qumësh që thotë hapet këtu. Shkon xhaja dhe pyet atë vajzën e supermarketit. Moj xhani xhaxhait, Unë s'dua ta hap këtu, dua ta hap në shpi. Ça shkruan kjo këtu? E, na i terrorizua xhaja të aman. Shpjegojani. Zëmra, do vish të pim një gotë verë? Jo, jo, se kam problem me këmbët. Pse mi të fryhen? Jo, më hapen. Hajde, hajde, hajde. Po ç'na bëne, ç'na bëre. Protestës, nuk e po kemi ne, protesta. Po ditë e premte është do qeshim tani, të shkjo punë tani. Kemi edhe policinë e shtetit pas pak. Ku e lamë se? 25-a. Na shastise fare. 25-a. Vjehrra i thotë dhëndrit ditën e martesës dhe tani mos bëj më budallallëqe, mbylli sot. Po, ky ishte budallallëku i fundit. Dua të shikoj femra lakuriq. O babi, shkruaj në Google search se ma çove mua mesazhin. Ngatrua babi, të ça të bëj babi, këtë nuk shef mirë në sytë babi, po. O i dashur, po shumë këmbë të madhe ke. Kur isha i vogël, mami më linte zbathur. Po pse nuk la mami pa brekë ty? E, kush i ka bërë këto humoret? E, për zotin, në bërë, e, a ka mundësi? Po, a ka etikë këtu, a s'ka etika, a s'ka, ç'është kjo, po? Hoxhë i nderuar, a m'i fal Allahu mëkatet që kam bërë ndaj burrit? Po, bija ime, duhet të vish vërdallë xhamisë sa herë që ke bërë një mëkat. Po shkoj të marr biçikletën se do lodhem shumë. Jam shumë i mërzitur. Pse more? Ka tre ditë që gruaja s'më flet me gojë. Ua, mbaje mirë, se nuk gjen gra të tilla. Janë dy fjalë që hapin shumë dyer në jetë. E ça fjalësh janë këto, more? Tërhiqe dhe shtyje. TQB. TQB, ça është kjo, mo? Ti qenke bukuroshe. TQP, pra. U, ç'është kjo? Ti qenke profesor.